Si si e ka kam emocionin, s'kuj si gjumë. E ka marrë si gjumë, ka si ka. Do vish nesër të takosh në besë të Olcit? Po, me strejt. Pse ke shatë, ça të kam bo unë ty më shoku, ça, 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 kam ra në erë qafë. Se, O vlla, në gjoj im, imin e, a të kam ra në erë qafë, unë ty, unë ty vetëm të kam një mu, më dha, vetëm të Një kam sekond. rësë, pse të më ra në qafë? Kozak, një sekond. O Zazari fol, pastaj do flas unë se ti ke qenë i vetmi që i ka e nisëm lojën me shaka atje, e përfundum atje. Po. Kishim shku në gjo ke ke lagje Kozakut. Mirë, tani jo, në gjë minutë kam marrë, nesër do vish një minutë, nesër do vish më takosh? Jo, nuk vi më taku se ti th- se drejt. Jo, më me rob shtëpi nuk sjell asnjë, o vllai, për kokë çunit nuk sjell njeri, Unë vdek kam gjithë denar. informacionet, unë të kam pa në kamerë aty, or, budalla nga kamerat e shtëpisë. Ti ke qenë para derës shtëpisë time me 15 veta, tu qesh, tu ë, tu fol kështu. Ke bo dhe fotografi ke lagja, ke bo dhe video. Unë të kam pa nga kamerat e shtëpisë ty, se unë kam kamerat e shtëpisë për jashtë, atë qoftë nga telefoni. Kush vjen këtu është i filmuar me video. Kom edhe kështu me të bo, edhe me të bo denoncim. E di çfarë bëj, tash ka pre karrierën, po s'du. Ti aty kam dash me të bo keq. Ti asnjëherë nuk kam dash me të bo keq. Edhe po thonë të Bishë, unë kam ardhë, kam kalu për qef aty, Po, kam po, pa. po, denoncim po kamerë, dal edhe bëj azil politik në Gjermani tash. U plakë, kozak. Më i famshmi i TikTokut i them, po më kërcënoi jetën. Jepi letrat e huaj. Ui, Me Bëj azil politik. krizën Azil politik, i po dash e Më rëp Në- Bisha, tani. O, nësë. Gjoj se ka. Do vish nesër të më takosh. Tu marrë letrat grizni me presionin e Ha? kozak. O më vdek çuni nuk të sjell njeri, jo vlla. Unë kam, Jo, jo. hajde më takoj E di ku mua. të takohena, e di ku të takohena, o kozak. Aty do të plasi fama më Te shumë. farmacia 10. Te farmacia 10, e lejmë te farmacia 10. Po, Po. po. Jetë edhe Nazari negocius aty. Po Po, pra, do jem unë aty. Po, po si e Nazari aty më rëp shtëpi e deri në vdekje, nuk më a shih. vjen në Olso nesër ky? Po, ama preni biletën vajti hari. Po ta frejoj. Jo, jo, po çfarë ta lodhesh ti më por. S'ke ti orë, me ty e zgjidhën. Kërcasin të vona. Të kërcasi. O Grizë, mos merë nga mrapa, o ka si më Ka kalu, o kozak, në fillim ta jepsha Ai thot tali me xhiro, mos merë nga mrapa. Djatë, eh? Tani, Tani, tani është gr- është është ngrit çmimi, vëlla, i ka shku 30. Ka shku Ka shku 30 tash e dora. Nuk Po. është më 15. A do vi O, o Gris, le kam pa shaka. A do takojnë Sa ne? kishte vërtet, sa sa kishte ul katër, 5000 euro ti pishin çuna me bidon. Sa uli pashe, ta ulshin çuna. Do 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 të kishin zit çuna, do do të kishte kërcit koka si kër, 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 kër. Më vdekshë për dajt isha. Mirë, o kozak, çka kishit bë plan me i bë këtij tipit? O lale, më vdekshë isha Atë në. mirë, trego të majtë me vërtetën. gropa. Atë erdha në makinë drejt për drejt. O lale, merrshin telefonat ato shoku, në sa nik nik, ka ardh banda budusi ke dira thoshin. ore. Më vdekshë. Telefonata nga Çomliku, telefonata nga treni, do ta O, me delin, në shtëpinë. Jo, jo, leje këtë muhabet. Atë erdha tek e tek, rëp. A isha tek pull kur të erdha. Po ty të futi zoti ka e rruga, se ti nuk e dishe që na do të ishim aty. na- Po si si Jo, u taku zoti, po? zoti. Ha? Po i të vërtetën. Kështu, unë vija ky ikte. Po lale. Qa veni, qa veni? Ky erdhi, ky erdhi për ke lagja flak se mendoj se isha mrena ke lagja, unë erdhi me 100, po ky se diti që fillim të rrugës isha unë. Po peshinci që ka i truni. Peshinci ka ngel me tre makinë me veta. shpejtësi. E, më erdhi makinë me shpejtësi, thash këtu nolli i problem, thash, më duket erdhën këto. A kupton dhe thash po rrisha avash avash. Ky flak me 100. Up, ku më erdhi këtu i çu sa ishte çu nga zoomi, E, isha. mos u shani me komente me njëri tjetrin. Opinion. Tash me jeshile Kozaku. Ishe edhe këta që shajnë me njëri tjetrin. Ika vllai, mos kështu, i ai le. ka kështu më. Ike, u, po nga ike, nga u fute rëp. Po pra, ashtu tha Ika, tha, vët, vët. Mos nuk. Një rrugë. Po gë klasat, i pe pastaj dy cop? Po pra mu ke fytyra i kalova. tu. Ai ja boni. Jo, a që tipi është më po. Me rob shpia, Qikari, me rob që u shpia. përplas, që u përplas me torë, që u përplas me torë, aq flak isha. Sa që ja boni. Me aq flak me bicikletë. O lale, po që ja boni, o shoku që po vdek vllai, i kom shku turi për turi. Sa i kishin nxjerr makinat po jashtë. Ngriz me bicikletë Po, 28 që pikjat. Ky është në gjumë. Po kokë të asaj none që e kom gjumë, më vdek në U shtuk nga përlagj. Sa kishin dal makinat e shtëpisë, se ju s'dini gjë. Me rob shpie një nga çuna ka qenë me kapele në tokë. Kam shku flak për drejt ke makina, më vdek që është unë. Ju që thoni kështu, o bishe ngjor, ngjor, ky tani nuk duhet me gjet këtë edhe me thën hajt bëjmë emër me këtë. a Po, kupton? unë se rorë si Thashë gjatë. Nuk jam, Unë të urova, unë të urova. Vlla, ky e meriton ja dy lapra të forta i meriton se më ke prish Ma. gjumin, më ke hap probleme, ke qenë të më fut në burg pa të bë gjë. Ti më ke shajt nga familja mu para çuna vër. Po, po pra të kam shajt sepse më ke ardhur te lagja tu bë ato veprime, s'duhet ta bëje. Njerëzit çu vlla, po mu s'm Gjë gjë, ti atë veprim nuk duhet ta bëje bish. A kupton? Atë veprim e ke pri çunave, dhuratë. Të ka fut mafia në Që kari intrik. më Të ka fut rëmshirë. mafia në intrik, një gjë këtu. Orzo, a do ma sjellësh nesër më vllai? Ne nuk kena Po, qenë do fare ta duke sjell shkruajt po, emrin po, tu. Kozak. Ky, Ore mirë, Ky okej, vëlla. do vish nesër ti. Hajde sot, takojmë sot. Sot. Po. Nisu. Nisu. e, po çaj çaj ishte kjo hajde më sot i thani, Grizdo. O, me ndelin. Po ç'a po i them, po bëj shaka burbe kët. Po ky shok, s'merr ti vesh do prap. shkosh në besë time, o vlla. Po jo, shok, kjo se s'është. Merë edhe atë që ke aty te dhoma dhe hajde direkt tash. Ej, hajde dëgjoj pak këtu, ej. O vlla, dëgjoj pak, lutem, nëse ti do jesh këtu, do merrna vesh me kët. Ndryshe s'merrna vesh ne me kët, se ky të pret mbes, është. Po po po, unë do jem në telefon, o Jo, shok. ti dhe fjalën tate, o vlla. Kush pret në besë Kozaku? Kozaku se Orzo, fare. e shi Mika Orzo nuk vjen, e futa thash se po Këtë- vjen, këtë me më ndikoi taku. çun tjetër, këtë ndikoi çuni tjetër dhe para atij çuni tjetër ky ka shkuar është anku ka i çuni tjetër. Ti e di shumë mirë se kush është ai çuni. Shoku jot pra. I Jo, dikush. kanë pa, po kanë pas të njëjtin Jo, jo, problem. nuk kanë kohën në për njerëz unë bishe, mund ka ardhur, mund ka marr tek pull ty. Ka ardhur atë Ngjoj ka ty. dalë duke. Orzo, ngjoj minutë, i ka. Si çka ka dalë duke thonë ky. Arkimedi, po të kishte kap do ta kishte fut pistoletën mbythën në gojë. Ka dalë Po. duke dhe ka marr, edhe Po. ka marr peng para 2-3 muajsh që nuk është e Po, vërtetë të ka që- marr, po. Bëj pe, bëj pe ke bëj pe fëmin. Ik Bëj se të pe. merr. Jo, jo, Orzo, tani Jo, jo, ngjoj jo. sekond, unë hyna me ton, unë hyna me ton, a, unë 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 nuk Se po çaj. e- Vlla, pushoj Ngjoj se sekond. Grizdo. Ore, ngjoj minutë. A po vjen takohemi flasim përballë? Po do takohen. Kush do takohen? Po kur pra, hajde pra nesër. Unë do takoja Kristi, më s'koni Jo, jo, kur du do takohen, jo kur dush. O Grizdo, nesër, nesër do takohena ti me Kozaku. Bravo. Edhe ti leni këto muhabete, ti thush ma po Allah, unë s'ta kam po me tendencë, kena qenë të Jo, po nuk shaka. e takoj unë atë, o shok, se nuk e Kaq. takoj unë atë për arsye të tjera, o vlla. Se unë do ta takoj, po do ta takoj me armatë, vlla, do ta ruaj, a kupton kur të Çfarë vi. armate do takosh ti më vlla? Ku ke ti me Jo, do ta, po do ta ruaj Po, situatën, shok. o vlla, si që do ta ju më se prek një me dorë atë, më vdek pa. Po kush e nova si o gjë. vlla, Kozaku Ka shok, është me dorë Kozaku atë, është i vlla. mbrojt nga bandat O më vlla, të unë do ta forta. ruaj atë, o vlla, ish i mbrojt nga më të fortë, Kozaku jo, me se i do- telefonat tani të vinë aty O, dale, njerëzit unë e ti di tu shumë. fol me ne, ti je në Po, ore, shtëpi, po. me dash Kozaku ta bë domin si doj. Tani Vlla, Ç'do Po bëj? nuk du më me bë dëme se kam dy Po kalamaj s'ka me nevojë Kozaku me të bë dëm ty, Më po, ka Ka kalamaj, se a kam ka pesë Kozaku kalamaj, është- Kozaku, a ka Po ti, o ti kalamaj ke. breza. Kozaku është Vlla, ç'do familjar. i bëj? Do ulli muret për tokë. Po, Do ulli po. muret me tefal. Ç'do bëj? Ne Po pa. të vjen, Do bëj live. Fusim njerëz të mi e fise Po, gjona me u marr me këtë tani, vllai. tani kalo, Sa tani veta kalo, dalin mu si gjo, puna këtij. gjo, o Po dale, unë Kristo. kom pleq ke shtëpia. Do t'i Po ulli pra, muret gjo, me tritol. Po pastaj gjo. do të shkoj Kozaku. A ka familje Kozaku kalamaj ke shtëpia Po gjona? po po, po pse A me e i pyet hyp vete këtyre Kozaku gjona? po veprim? Po pse me i Po hyp pra. këtyre Po gjona? vlla, apo vjen nesër më tako dhe mi thu këto fjalë në sy. Unë s'preke Kaq. me dorë dhe nuk filmoj me video. Kaq kisha unë me ty, nuk flas më. Nazar lene këse di unë sa. S'ke për të prek me dorë, shok, se do shkosh në emërtim atje. Orsa, thyt vit foli live më burr. Ka frikë për se i gjuti, po. Se edhe ti të Jo, shoh më nga nuk i sipër. gjy më rëmë Edhe shtëpi. ty s'ta kam besën se të shoh. Çuni nëse sipër. nuk i shkojnë dy kallasha për kokë denaros. Nuk jo me i bëj gjë, po vesh t'ja nxjerr ti them, a, a, a shef. Roshi. Bëhe shem. O çuna, ngjoni tuar, unë jam familjar, unë un për 20 ditë pres të bëhem bab prap. Unë nuk unë nuk- le ol, le mos e fut më atë vëlla. Jo, fusin peshincë. Ape lohen, lozin që të tre. Ku iku? Pritër fusin O peshincë, çuna, ku mos peshincë? doni pak ere. Ku iku Mos peshincë? shihni kur pi unë që bëhem rrotkar. Jo Po vëlla, çfarë unë ma fut 20 peshincë? Peshincë që ka fut me etrin. po. Hyn në burg me çdo lloj personi që do kërkoj probleme me mu me u vra, o vlla. Me u largu, kë, këtë terren këtë, unë këtë punë kam. A kupton, njerëzit do më shajnë, do më gazmojnë, do më provokojnë. Unë po të jemi zgjut, duhet të rriqem. A kupton? Tak, ikën. Me stil. Nuk e puna me. Me unë. Kemi në o Kozak, ta kam Sherrë thënë me një milion. punë, vlla, mu këtu, me Bo vazhdim gallata, o Kozak, këtu, rrita u- Alkari, u bo fiksove. gallata. Jo moro Me Bruno kemi, se me s'ka qit. pidh motre me u frikskun, o vlla. Po Unë qa me unë u nuk jam, fiksu, unë pse me u nuk këtu për i frisku ti fort, o vlla? Bruno. Unë kam njerëz o Bruno, kam ça du unë për kokë çunit, veç mos me i ra kujt në qafë. Vetëm kaq më thojnë, mos mos gacmoj njeri. Unë I ka Në Kozak, qoftë se unë nuk ju gacmoj kisha. njeri, më kanë thënë mos taj kari. Unë qafë si O bi kujt, Kozak, mundohem i o për Kozak. herë bela. Mu grizi, mu Mundohem, grizi, e du, belaja o mundohem të ik. Kozak. Pastaj po Ti, s'ikën vari kari. o Kozak, ti e di që të du fort, E di më vlla, e di. Edhe unë tyre. Po edhe grizi nuk është negativ. Po thjesht tani ta e e, e a kuptoj. Edhe në e kalon situata. E kalon situatën në herë, po muhabeti është atë gjest, ta dish sa atë ditë nuk ka pas pik faj. Edhe s'ka shku me të bo asnjë lloj gjesti, ka shku me ke muri, kot, edhe aty s'do ta bot ai, se ai vetë po thotë, s'du ta bëj, boni kot skemën, jo mu fik telefoni, a kupton, ai vetë e boni, se s'deshte s'deshte të ta bote. Se ai kishte qef me ty t'ja ulse ti kongën ke kanali jot. Ai po të E luste kam ty i nimu javë. more se unë ka ardhë keq e kam nimu. Ai s'do ta bote atë gjë. Ai shkovi kot me bot xhiro, se unë e di, se ai sikur tha ke farmacia 10 ishte, tha mu fik telefoni, tha Angjo. Është mu A, fik po, po, telefoni, është mu fik telefoni. Dhe se ai s'deshte me e bo, është i gjë reale vëlla. Tani unë pse pse do të mashtroj, unë s'të mashtroj. Ma po e di më vlla. Tani Por, por, kepja, Olta nuk ka se kam gjetë tani grizlin edhe shku, po aj ta prandaj po mbys po them grizlin. nuk të shko vëlla. Ik. O kebi, Vërtet ik o për vlla kam qafoj. qenë shumë i, i, i mërzit me të kur doja me a- ato ditë rëp, isha i frymë vlla keq fare, po unë kam punë tjera vlla, nuk kam punë më marrë me grizla, sa grizla do më dalin, mu do më shajnë këtu e do më bëjnë, o vlla, i bi me Po unë jo, se vetëm. nuk sha. Një herë e di ai. Nuk sha. Po Freda, o budallaj që që ke e smur, thë, ha po jam smur, Të shku më të më në koka, rëp të ki, a më më rëp në në gojë, paska Freda, pa se ose që shmosh. kena shku të shtëpia. A se më Si ato po i më kam hap thënë live, o unë, Freda, hajde futum live, i hajde. kam thënë unë, Hajde shok, unë i fusim kam të thënë. shkim të tre. Ma shaka, jo mos e do ketë patë kamerat. O Kozak, ju keni qenë 7 veta. Ose i ka dërgu Pesë nga ju komshiu vet. më kanë shkruar mu mesazh. E më Po kanë pas marrë i në ke telefon. shumë. Po, po, po tani i thash unë boni, s'boni, boni gabim, i thash me e prek. Jo, po kështu jo, po ashtu kot. Po leri pra e thash se s'është grizi për t'u prek. Mos boni kot. Vllai, le grizi, por grizi është kaq që ka botën e vet, muzikën e vet. Vaj, kraj, po si pim qaf. Gjynaf. Po që ra më kush në qafë në vaj, as e Po, gacmoj po, kush. po, po, edhe ai s'të ka rënë qafë, në qafë të ka rënë, të ka rënë babalja, me thonë drejtën, edhe unë. Ma mirë, ma ju. Ai s'të ka rënë. Unë e babalja, po, të kena gacmu, po ai s'deshte me e bë. Për Ma zotin ju s'deshte me e bë. gacmoni e mos. Ty të orë, se Po, ty të njoh unë që po që ne kur na njih në shohim, bashkë. kurse. Unë kam qenë Po ti 14 e vjeç di, kur të njoh ty. ti e di e kozak se unë s'ta bëj gjë me tule me të Jo, ofenduar, ma vlla, burrë me s'ka ta, unë shans. të njoh ka i se mund të ketë Po një s'ka 18 shans, vjeç se që të njoh. kozak me të ofenduar ty, vlla, se 18 vjet me rëp shtëpie që e njoh Olcën Azar. Po s'ka shans, po kozak ti e di, po neve, o vlla, se di si na kapi tu qeshur, por edhe unë ke lagja ime, e çova kot për për gallate, po për çfarë do ta çoj? Unë kam kam 2000 veta aty në lagje që bëj çat ndoj kari mu. E diti. E pe çka i thash aty ta verrit tim, dil nesër, merr kovat edhe bëj të gjitha bardh. A ishim telefon bashkë, o kozak. O kozak. Po, më po. A, po po ti thosh edhe një herë, a dil ta dil të shi atë notë. Po, po, më vlla. Po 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 s'duhen, po me ik vari karin. Ne bëjmë shaka, ne gallatu, ishte ora 5 e mëngjesit, ku e disha unë se do u zgjosh e ti shok. O Bruno, Me qu. Gjono vllai, më po se është shumë e thjeshtë o Bruno, ti isha beqar si ty i kisha qirë rëp të Bruno, kisha hyrë në burg. Kam dy kalamaj o Bruno, jam familjar, unë nuk jam du me gëzu familjen, O kam bërë lek, Bruno, kam thy, vujt di, tani. o ja erdhi Grizzly prapë do më ardh. Jo, jo, le, mos e fut më, hiqe, hiqe. Ja, edhe. O Bruno thuj, të shap Ape hasmin do. ri thuj, ke hasmin si e ka emrin. Jo se do iki unë. Si e ka emrin i Leni. shoku jot, o, o Grenca. O, A o ta bëj Kevin. bitoj, a të bëj bitoj. Tire, Ika, tire ika se jam peqensi. për gjumë, loz me, loz me kozakun. Ika, notën. Ik pra, Jo, se jo, no. jo. Po veç kot hyna për qeve, notën. Strategun, po bëj se po ja çoj strategut. e. Kush është strategos? Strateg. Çoj, çoj.